Vogëlusha 8 vjeçare u fut me nxitim në dhomën e saj, nxorri kutinë e kursimeve dhe i derdhi për dhe. Mandej filloi të mbledh një shumë prej tyre të cilën e numëronte 2-3 herë për të siguruar. Pasi u sigurua se kishte marrë shumën që i nevojitej, tha me vete, kaq mjaftojnë. Më pas, si vjedhurazi, doli nga dera e pasme shtëpisë dhe shkoi drejt tek farmacia. Me të mborritur atje, farmacisti ishte tepër i angazhuar me klientët e tij. E pa vajzën, por nuk e kushtoi rëndësi. Vajza u orvat teatrisht e vëmendje, por pa dobi. Duke e parë se farmacisti nuk po ja varte, vogëlusha nxori një monedhë nga xhepi dhe hodhi në banakun e farmacisë. Vetëm atëherë farmacisti ju afrua vajzës dhe e pa në sy, dhe me një zëtë bezdisur e pyet, çfar do më i qup? Vogëlusha me një zëtën prejt i përgjigjet, vëlla im është shumë i sëmur dhe ka nevoj për një ilaç që quhet mrekulli, dhe unë ka marrur këtu për ta blera të ilaç, çfar do çmimi që të ketë? Farmacistit ju rënqeth mishin nga këto fjalë dhe pyet i sërish si ku mos të kishtë kuptuar asgjë. Më fal po, çfar the? Vajza me një sorizitet shumë të madh përsëri u përgjigj. Vëllai im është shumë i sëmur dhe babai tha që vëllai ka një tumor në kokë dhe vetëm ky ilaç që quhet mrekulli mund ta shpëtojë vëllain tim. Ai kuptua tani, a mund të më tregoni se sa kushton ky ilaç për të shpëtuar jetën e vëllait tim? Farmacisti u shokua nga këto fjalë dhe duke ndryshuar tonin e zërit, duke e bërë më të butë, i tha, moj vogëlushe, por unë nuk shes ilaç mrekullie në farmacin time. Vajza plot siguri, ju përgjigj, më dëgjoni mirë, unë kam aq para sa ta blej këtë ilaç, prandaj të lutem më tregoni se sa kushton. Këtë bisedë e dëgjoj dhe vëllai farmacistit, i cili ju drejtua vajzës dhe e pyeti, cila është mrekulia që i nevojitet vëllai tënd për të shëruar? Vajza, të cilës tashmë i kishin shpërthyer lotët, tha, nuk ja kam iden, vetëm di që vëllai im është shumë i sëmur, dhe mami më tha se vëllai duhet i nënshtrohet një operacioni, dhe babai tha gjithashtu se nuk ka para të mjaftushëm për ta kryer këtë operacion. Prandaj, unë vendosa të marr kursimet e mia dhe t'i shpenzoj për të shpëtuar jetën e vëllait. Vëllai farmacisti, duke treguar interes ndaj vajzës, e pyeti: "Po mirë, cila është shuma që ke me vete dhe që je gati të japësh për shërimin e vëllait?" Me një buzëqeshje fëminore që ia zbukuroi fytyrën e njom, ajo përgjigj, duke i treguar monedha që kishte në dorë. $1.11 zotëri, po të duhen më shumë, mund të sjell dhe të plotësojmë shumën e duhur. Vëllai farmacisti, duke buzëqeshur, i tha, wow, çfarë rastësie, është fikse shuma që nevojitet për operacionin e vëllait të vogël. Me njërën dorë, ai ja mori monedhat, ndërsa me dorën tjetër ja kapi dorën vajzës dhe i kërkoi ta dërgoj tek shtëpia e saj për të takuar me prindrit dhe të vizitoj vëllain e sëmur. Vëllai farmacistit ishte Carlton Armstrong, specialist i njohur në fushën e neurokirurgjisë. Ai e operoi djalin falas dhe operacioni doli me sukses. Disa ditë më vonë, dy prindrit ishin ulur duke kujtuar zinxhirin e ngjarjeve të atyre ditave. Që nga dita që ishin njohur me doktor Carlton, operacionin dhe kthimin e djalit në shtëpi të shëruar. Ata flisnin gjithë gëzim dhe të ngazëlluar për gjithçka kishte ndodhur atë ditë. Dhe si padashje, shtruan këtë pyetje: "Vall, sa mund të ketë kushtuar i gjithë ky operacion?" Vogëlusha buzëqeshi, sepse vetëm ajo e dinte të vërtetën, se operacioni kishte kushtuar vetëm $1.11, apo jo. Kur dashuria për të tjerët është e pastër, është e sinqert dhe buron nga thellësia e zemrës, atëherë ndodhin mrekullitë.